Il se vene na canalien alba store. Përshëndetje, dua të mbetem anonim, dhe të marrë një mendim e di që do të marrë kritika. Do me lëndojnë lexueset, por më e lënduar që jam zbona më shumë. Histori është e gjithë jeta, po po filloj prej atë ku ja ka nisë jeta jam me kanë e rënduar për mu. Isha në moshë shumë të re, kur filluan kërkueset të trokasin e derë për mua. E re esha, por kisha lëshuar shtatë, dhe se jepsha moshën që kesha. Kaluan pa ko dhe një dit vendos familia pa pëlqime dhe vendimin tem të më bëjnë për hajrë në njërin vend për shumë e shumë kërkesave që kesha. Dhe pse, më pas u bë pishman prinde, por ndodhi ashtu. Kaloj ajo me marveshje, ishte për që pa u bërë mosha, duhur mos me pas martes, por rrethanat në të cilat eshem u bë që të bëhet martesa, para kohës që ishte fol. Shkak, gjeluzia e tepër, dhe u bë që shuba, edhe pse insistova të ndahem, sa nuk ishte bërë vonë, e kotë nga familjarët, jo prinde. Nëse u martuam, zdesha as qka është martesa, se shumë e rej, në fillim gjithë qka katastrofë mu duke. Edhe pse u mundu burri, mirë më usil me mu, e sene, por pas një kohë e filloj të ndryshaj, të më bente e se durajsha, se në familjen time kur së më gishtë e ra as kosh me dojë. Dhe s'folla me kërkan, e panë si kjo si familja ti që s'po bëj zonë, u zisha në vete. Dhe shumë shpejt djali i parë, por gjithë ka pas gjelozi dhe dyshime se kam dikan tjetër, me parandinat e veta ju se kisha dikan, as kam pas kor, po se cilin her kure kapshin ato të vetat, ti ke pas dikan nëse ki. U bën shumë vite, dhe një vet mirë e një keq, me akuzat pa vërteta. Një dit kisha diçka personale me ble privat dhe ndodhi e papritur. As pa mendu, në atë takem edhe pse, ke takem shit blerje, as mendja s'më shkoj për diçka. Si ishi shumë vite martes, për s'kesha mendu kur diçka të tij. Edhe pse kisha shans shumë herë po mendja s'më shkante, dhe gjithë mersha akuza se po kam diçka pas shpinës e ti. Po pas aty, më shkruan personin një fjallë që u takuam në atë pazar, se shumë ka dëshirë të pi një pije, dhe nuk më bëri për shtypje si për ti përgjigjem, heq, pas një kohë të mendu, tash po pse po pyes, pse don me pi kafe kë me mu, kur e di që jam nën dhe grua e dikujt, se i tregova, dhe më tha thjesht si shëgjëri, më pëlqejve shumë e sinqert eshe, edhe i thash ju zbën, se kështo është. Edhe s'më shkruajti mu, as i shkruva, një dit pas një kohë, me nervozën që gjithë po më akuzonin që kam dikë dhe tu kaluat i qyteti ku banon të aj dhe në moment më vjen i shkruaj, a mundesh të pish pije tani, për pa kohë jam në atë qytet. Dhe tha po një herë, po i pengaj se isha me djalin, tha më mirë një herë tjetër dhe pa menduar sen, ishtë pse pa akuzona dhe s'kam asgjë, bile të provoj një takem. Ju më qëllem me e krya të punën, për me basi provë, se shumë femra të regojnë se kanë kështu përvoja, por jam tep që isme interesant, as që lakmaj që dikush ka ose bëndi qka, se cili për vete. Dhe kur e lam mu taku nese me shku që gjithë rrugës, vet i thëjsha ku përshkan, ktheho pësu ktejva. Dhe u takua me një restorant, dhe për hirtë të parë në jetën time që takohem vetëm me një mashkull, u dridhësha e tëra, të në kohës, as me fola sen, edhe pse më bëj kje pyetje, unë dridho, dhe mbaj kryt 4 anët, mos më shedi kosh, isha lakë qytetit ku banaj, po pika sohete. Dhe më thash shkojmë në shtëpin time, jemi më qetë, dhe rrim është lirë. Thash jo, një në vete. Këto se di se si ka marrë, po sa herë insistoj dhe me marrveshje që s'ka për të ndodhur diçka. Më premtoj se s'ka sen, thjesht të jem shpir me të, me fol edhe s'ki prej kujt me pas frikë që të sheh. Edhe ashtu ndodhi, më pritja që mirë, sa që thash ku pas ka egzistu ky mashkull, sa të që kam unë në krah si i qmenur. Nëse po kaloj më shkort se historia ime bëhet në libra, e s'po e shkruaj komplet po mundohem. Ka fundi më lypi dorën dhe javash, dhe thash pse, pa a bën apo jo, thash okej, dorën i besova. Dhe tu bu më habet e pashës po përmbahet, pa që shumë, më bërë një përshtypje, sa që gjithë ato vite martes, burri im asnjëherë të vetëm nuk usil mirë me mua, dhe s'më trajton të njëherë të vetë me mirë. Gjithë të më akuzo, të më thamë fjallë të randa. As një fjallë,
Asnjë herë s'më ka thënë të mirë, vetëm kur i dërzoja para, ose i përkrahja me vendime që a i merke. A, si gruja jem, s'ka si te. Dhe unë disha ju mirë, po të isha hajtë se me kohen dyshan, dhe pse pak të asen s'kesh, që jam ashto, veç me mendje të ti isha. Ai që u takuam si atë natë, më dit nga të burri tem, me sjele me të gjitha, të mamaj dorën të mundu me më fru nga pak, më pyete a bë një puthi në faqe, nëse me lejan, thash jo, se që shi patën fjallet, ta e di s'poj sen më s'kifri nga on. Edhe të mbaj dorën, kisha dëndjenja, që se kisha dëgjuar në vejt e korë, po e mbaja vejtën, dhe atë usqu me më pru pije, dhe nisi mu qu me shku. Kur unë gritëm, më mbajt i këpucën dhe risa i mbata dhe mi gjithi rjetësat, dhe kur deshi mu përshëndet, më tha, një përqafem nëse me lejan, më bëlqen shumë si femër e fort, qenke dhe e durueshme, më bëlqen shumë, lëmë burri, që të paska, i shala ta din vleran, edhe më prejki shumë, sa shtu e disha që s'kisha vlerë për të as pak, sa shtu më trajtante. Dhe të përqafu më kapi një siklet që kur s'kisha ndi, dhe kam shtrëngu edhe onë. Merë si fuqi sa kesha, më dokë si kisha nevoj, edhe pse e desha se gabem. Po në një moment e ndjeva, s'më kishte ja buri as një henje për qafem, veç ma kryente atë punën dhe flente. Unë gjithë kisha fjallë për ti, isha fajtore për shtë sen që bëja, dhe aty lëshova veten dhe me thëdha një putje në faqe, po të japë si faleminderi që më besove, dhe po aty kur me japja të putje, më bëri që të ndalaj e stej për vërmuri, dhe s'kisha për qafem. Kur nga burri, asë dhe një putje, edhe aty ndjeva që kam nevoj për një njëri, kur në shtëpes e kisha për asgjë, vetëm për vetën e kime ndante. Dhe po aty më tha, putje në faqe, u dërzova, po dha i tha, mundet edhe tjetrën, dhe ndodhi putja që aje preste, unë jo, për paprit pa mendu u dërzova. Dhe se nëzdi, vesh kur kam pa vetën pas pak, se s'kisha asgjë në trop, dhe ishte hera par në jetë, se kisha ndjetë qka dhe përjetu. Ju më ka pengu kur, vetëm, kur kem pas mu taku, më ka shkru ose i kam shkru, dhe ka di vite që ka ndohë kjo. Rastin e parë që jemi taku pak më shpesh, po probleme që më bëjt i kjo në shtëpe, u bë që të rallaj se cilën herë më shumë, dhe dikur gati i heq, më kupton të aj kur i thoi shajo s'moj. Kaloj një vetë, ta një s'kem pas kontakt të heq, pasaj asun s'kemi pengu. Tash më ka lajmru që sa herë, po shantë, mu taku. Ma as një herë si japa. Edhe pas asaj, burri, veç burri mi thanë, si s'më ka trajtuar, as në jetë të përdeqme, as të natë të skorë, edhe veç kritika jepë, e s'pë di sen, s'po moj sen. Gratë e halkut ashto kështo, e lejsha zbojsha za heq, as njëherë, për njerëzve, për rrëth, kisha gjithë levdata, dhe kjo para tyre më nënqmojke dhe më ofendojke. Munda, pas i kisha djallin s'më shkon të mendja, veç me duru, dhe me vazhdu jetën kështo. Dhe një dit isha të shetit me djallin, në për një vend, në park. Takoj një shqiptar, po si jam tep që shëqërohem kolaj, si me femra, si me meshkoj, rri pak më lartë, dhe fëmijet juajnë bashkë, për shdo sen vishin të konë ose të kaj, kërkonin diçka dhe më pyeti ku jeton, dhe hinëm në muhabet. Ai shumë serios ishte, por i ndarë nga probleme që kishte. Pas, gruja e ti ishte vendosë të ikë nga shtëpia, dhe të mëzduroj ma. Më tregoj ke për jetën e ti gjithë shka, dhe më pyeti mua si të shkon jeta, dhe pa u menduar heq, që kur si kam shprehur askujt jetën time, ishte hera farë edhe gjithë shka i tregova, dhe onë pasja i më tregoj të vetën, sa shumë e rgjëna, se kishin dy vajza, ndjeva ke qardje për të, po më shumë për vetën time, dhe onë pa mendu e zbraza vetën, a ju qmen, si mu i me duru kështo, por i thash, që përshka këtë djallet dhe se kam tentu munda pa fëmi, po s'ka pa sukses, nuk doja, veç durajsha. Dhe më dypi kontakt, vetëm nëse kam nevoj për ndë një gjë, mundem me ju lajmru, dhe i thash jo, më vjen keqë për s'mundem. Edhe haj më kuptaj, shumë mirë, edhe haj ndjehu shumë keqardhje për mu, sa që i shkuan lëtët për mu, që kur, s'kisha pa ma shkoll para syve të qarë, tha qëfar fate. Unë kisha një grua të sëmur, të paske një burë, as burë s'po vëjta me i thonë. Do në sforja sen, i qova krahët, pas ju nisa me shku, më uroj shumë të mira, dhe më kërkoj, dhe një her një kontakt, thash okej mundet, po ju numër, por në snap,
pas këmbë, thash më vjen keq pra, tha oke, okay, e bëj një. Praja vash dhe në mbrëmjen, e ka bërë dhe më ka bërë ftesën. E kemi filluar me shkru, a gjatë, e halatu e kalzu jetën, më shumë dhe më thanë se ti një ditë vendos me onda, unë do të kujdesem për ty dhe do të kesh në krahun tem në çdo kohë vendim për çfarë do që të duhet. Nuk është jetë kjo që ti bën. Nuk them që ti ndajo apo më zura, për një ditë do të biesh për toke, sa nuk shkon jeta kështo. Dhe on pa duroba mbi 10 vite. Kam pjek shumë kur jam dalë për asaj shpije, dhe ka po vetën ku jam pa pet, se ngojsh asë mendja ime as njerë se kam mendu në darjen. Dhe një ditë vendosu mu taku. Jo, on pa insistant e shumë, veç me mpa jo në isen, dhe i lejova se kisha nevojnë, u takuam, dhe u poqen e takimin e parë që është një djallë shumë i sjellshëm, i kujdesshëm, u sila shmir me mua, nuk e kërkoj asgjë nga on, veç për qafem, por pastaj, nëse dalin të adini vazhdimin e historisë, bëjeni kanalin subscribe.